Me rita tjetër është fakti që ka refuzuar ofertat për të krijuar një qeveri të arnuar pas dorëheqjes së Ramush Haradinaj. Ka pasi mundësi për të zvendësuar AAK-n me votat e PSD-s, të cilat me qeftë madh janë ofruar për të zvendësuar, për të zgjatur mandatin e legislaturës së kaluar, ai ka refuzuar. Dhe që mund të shkonte vendi në zgjedhjet parakoshme. Jo, që mund të mos shkonte vendi në zgjedhjet parakoshme, e shkonte mandatin deri në fund legislaturës. Që janë dy merita dhe dy diferenca të jashtëzakonshme krahasim. Kjo në fakt që ka më rëndësishme për çësparë një publiku shqiptar. Po, de, po, pas ka treguar karakter, pas ka qenë politikë në rrugë. Por edhe një nevojë për me kthy një lloj raporti të sinqertë me publikun, edhe një marrëdhënie me qytetarin që më para liderët e tjerë nuk e kanë pasur. Prirë së vërtetës fitoria e vetëvendosjes është një fitore e parë lajmëruar. Madje duhet të thënë që ka marrë 2% më pak se çka marrën në 2017.